Territori i Kosovës për datën 12 gusht 2026 do të karakterizohet nga mot kryesisht i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Gjatë pasdites në disa zona mund të ketë vranësira të pakta kalimtare, por pa reshje të rëndësishme. Paraditja do të ketë mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me temperatura të larta dhe mot të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 36 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:37 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:42 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 16 deri në 35 gradë Celsius. Podujevë, 15 deri në 34 gradë. Skënderaj, 16 deri në 35 gradë Celsius. Pejë, 16 deri në 34 gradë. Prishtinë, 15 deri në 36 gradë Celsius. Gjakovë, 17 deri në 36 gradë. Malishevë, 17 deri në 36 gradë Celsius. Gjilan, 16 deri në 35 gradë Celsius. Ferizaj, 16 deri në 35 gradë. Kaçanik, 15 deri në 34 gradë Celsius. Suharekë, 17 deri në 36 gradë. Prizren, 17 deri në 36 gradë Celsius.